Islami ka disa mësime mjaft të çuditshme dhe qesharake. Disa prej tyre janë aq absurde sa është e vështirë të besohet se njerëzit përgjatë historisë i kanë pranuar dhe vazhdojnë t'i pranojnë si të vërteta. Tek hadithet e Tirmidhit në hadithin me numër 12 lexojmë: Aisha tha, kushto që ju ka treguar se profeti urinonte në këmbë, atëherë mos e besoni. Ai nuk urinonte përveç se duke ulur në bisht. Tek Sunan an-Nasai në hadithin me numër 29 lexojmë: Është transmetuar se Aisha tha, kushto që ju thotë se lajmëtari i Allahut urinonte në këmbë, mos e besoni, sepse ai nuk urinonte veç se duke ulur në bisht. Pra, Muhamedi urinonte si një vajzë, dhe përderisa në surën El Ahzab, në surën 33 në vargu 21 të Kuranit thuhet se Muhamedi është shëmbulli për të ndjekur nga muslimanët. Muslimanët prej kohës së Muhamedit deri në ditët tona urinojnë duke ulur në bisht. Këtë gjë e lexojmë dhe në komentimin që i bëhet hadithit me numër 12 të Tirmidhit. E pash pejgamberin ndërsa isha duke urinuar në këmbë. Kështu ai tha, o Umer, mos urino duke qëndruar në këmbë. Kështu që pas kësaj nuk urinova më duke qëndruar në këmbë. Pra, pjesën e nënshtrimit ndaj Allahut është të urinoni si një vajzë. Në mbar botën muslimane, muslimanët ja kushtojnë jetët e tyre një perëndie që i bën ata të urinojnë si vajza.